Përshëndetje shikues të nderuar, jeni në një tjetër debat zgjedhor këtu në TVM2, kushtuar zgjedhjeve lokale të 17 tetorit. Komuna e Studeniçanit është komuna për të cilën do të debatojmë sonte. Për të shpalosur programin e tyre, në studio kemi të ftuar tre kandidatët që synojnë marrjen e kreut të komunës edhe atë. Zotrin Azem Sadiki, kryetar aktual, si edhe kandidat nga radhët e Partisë Demokratike Shqiptare. Zotrin Sadiki, mirëserdhët në debatin zgjedhor këtu në TVM2. Mirësi, gjem, faleminderit për ftesën. Gjithashtu kemi të ftuar edhe kandidatin nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim, zotrin Ejup Abazi. Zotri Abazi, mirëserdhët në debatin zgjedhor në TVM2. Mirëse ju gjetëm, faleminderit për ftesën. Në studio kemi të ftuar edhe kandidatin nga radhët e koalicionit Aleanca për Shqiptarët Alternativa, zotrin Fatmir Ejupi. Zotri Ejupi, mirëserdhët në debatin zgjedhor në TVM2. Mirëse ju gjetëm, faleminderit për ftesën. Kënaqësit ju kem në studio. Desha së parit ju tregoj rregullat e debatit, domethënë do të keni nga 2 minuta kohë për t'ju përgjigjur pyetjeve tona, kurse replika do të jetë nga 1 minutë. Do të filloj me ju, pasi që jeni edhe kryetar aktual, zotri Sadiki. Cili ishte motivi për t'u rikandiduar, po rikandidoni për mandatin e 4-të, nëse zgaboj? Po, fillimisht, unë për mandatin e 4-të tash jam kandidat, njëherë kam qenë mandat kryetarin e komunës vitin 2000-2005, kurse për zëtiti kam qenë 2013 dhe 2017. Para 4 viteve, më thonë, qytetarët e komunës Studeniçanit të përkrahen vizionin për një komunë që e shëndron komunën Studeniçanit nga një komunë rurale me qendër urbane, me parqe, me shumë punë të zhvilluara, sidomos gjatë këtyre 2 mandateve, nuk jam dalur duke punu, dhe mund të them me krenari se rënjësisht e kam ndryshu pamjen e vendbanimeve të komunës Studeniçanit. Duke fillu në ndërtime të mëdhaja në infrastrukturë, në rrjetet kanalizimit, në sferën e arsimit. Po, zotri Sadiki, mbaruan mendja të juaja, gjithsesi se do të debatoj gjatë të remisionit. Zotri Abazi, cili ishte motivi juaj për të kandiduar për kreun e komunës së Studeniçanit? Vendimin që të kandidoj për këto zgjedhje lokale e kam marrë në konsulta dhe në analiza duke bërë me qytetarët e komunës së Studeniçanit, pasi që ata më njohin shumë mirë se unë edhe në të kaluarën kam qenë një person i cili më shumë dhe më thonë postin e kryetarit të komunës e kam cilësuar apo e kam paraparë sikur një post i cili ka shumë përgjithësi dhe nuk është ndonjë privileg për mua që të jem kryetar i komunë. Andaj, unë edhe qytetarët me të cilët do në thotë kam komunikime të përhershme, janë edhe ata të vetëdijshëm se fjallën të cilën unë do në thotë e premtoj dhe e mbaj, dhe për këtë shkak do të ishte një virtut apo do të ishte një përparësi për mua që të jem shërbëtori i tyre 4 vitet e ardhshme. Zotri Ejupi, cili ishte motivi juaj për të kandiduar për kreun e komunës së Studeniçanit? Nevoja për ndryshim na detyron që gjithë ne të jemi aktiv, pasi që komuna e Studeniçanit ka mbi 17.000 banor të gjithë taksa paguës dhe për fat të keqë nuk mund të mburën me ndonje sukses, mungese transparences, arsimit, mungesa e infrastrukturës e kështu më radhë. Dhe ne mendojmë se me freskin që do të sjellim si rini, si grup që e posedojmë, do të sjellim ndryshimet e duhëra edhe komunën e Studeniçanit do të afrojmë bashkë me komunat tjera urbane. Një faleminderit. Me qëfar programit do të kërkoni votën e banorëve të komunës së Studeniçanit? Cilat janë 3 projektet prioritare të cilat do të zotojni se do të realizoni gjatë mandatit tuaj 4 vjeqar, kuptohet nëse fitoni zgjedhjet lokale këtë herë? Programi im është me pika konkrete dhe ka bajgi pika, ashtu si që janë edhe punët dhe projektet e realizuara gjatë mandatit kaluar. Më thonë, e thashë edhe në fillim se kam realizu shumë projekte të infrastrukturës dhe
Po ashtu, njeti dhe qëllimi im është që ti vazhdojmë ato projekte. Fillimisht, do të mundohem që ti realizoj projektet për cilët kam arrit që do të siguroj mjete materiale, konkrete për projekte, do më thonë, asfaltimin dhe ndërtimin e rrugëve lokale që kemi siguru si komun nga banka botërore në përmes Ministrisë Transportit, dikun 650.000 euro. Projekti dytë me rëndësi është projekti ujësjellësit për fshatin Kolicion të Poshtëm, që po ashtu i kemi siguru mjetët nga TAF Macedonina përmes mjetëve që ju kanë shpërnda komunave, dhe ajo është projekt që duhet të realizohet. Dhe projekti tjetër është gjithkund ku më kanë ngecë punët në përse rrugët kryesore në vendbanimet Studenicon, Maron, Batinc, thuja se tërsisht i kam regullu, tash unë po merë me rrugë ansore dhe do t'i kushtoj rëndësit madhe fshatrave të Malsis, më thonë asfaltimin e rrugëve për prej fshatit Ujkuq deri në Kitk, dhe pjesën tjetër të vendbanimeve, do më thonë, prej rrugës që shkon për fshatin Maja e Zez, po ashtu, do më thonë, kujdes shumë të rëndësishëm do t'i kushtoj i zhvillimin e turizmit malor në vendbanimet e pjesës malore, do më thonë, të komunës tonë. Ajo është puna që di ta bëj, i di shumë mirë probleme dhe nevojat e komunës, kam arrit që shumë pun të bëj, mirë po ka nevoj, që të vazhdojnë punë të mira dhe besoj se me përpikmëri do t'i realizoj gjitha ato që i kam planin tim, që i kam bo edhe publik në konventën tim edhe po ashtu edhe në hapin e fushatës. Zotëri Abazi, ju me qëfar programi do t'garonin këto zgjedhje dhe lokali, cilat janë tre projektet prioritare për ju dhe afatet e realizimit? Se pari, komunës e Sidoniçanit duhet t'ja hapim dyrë që ajo t'kete bashkëpunim me institucionet vendore dhe ato ndërkombëtare, nga fondet ndërkombëtare që të thithin mjete. Por është shumë rëndësi pra bashkëpunimi i komunës mes qeveris, mes pushtetit qendror, për shkak se e dim shumë mirë se buxheti i komunës është shumë i përkufizuar dhe nuk kemi mundësi ne ti realizojmë të gjitha projektet të cilat i planifikojmë. Ande do të na duhet një përkraje fuqishme nga anë e qeverisë Republikës e Macedonijës e Veriut. Ne si prioritet, dhe më thonë, e kemi vënduar që të sigurojmë ujë të pishëm. Për fat të keqë, në të thotë, edhe në këto zgjedhje, ne duhet të përmendim ujën e pishëm për fshatin, për pjesën e epërmët e fshatit Sudeniçan, pastaj për lagjen apo mahalën Dreshnic në Batinc, ujën e pishëm për Draçevicën, më thonë, si projekt, gjithashtu edhe për Kolicionin e Poshtëm, pasi që është një projekt i cili veçme ka filluar, mirë po, do të duhet edhe më tej komuna të investoj mjete që ta përfundoj si projekt. Kuptohet normalisht se pasi që të rregullohet infrastruktura, disa rrugica apo disa rrug njëherë kryesore që në Sudeniçan, në Maron, në Batinc, edhe në disa vendbanime tjera, do të kenë prioritet pra rruga që lidhen, do më thonë, Maronën me rrugën regionale, pastaj rruga 5 në Sudeniçan që duhet të përfundoj disa rrugica në Batinc, pastaj është edhe rruga që shkon për Pagarush, Vërtekic, Gaben. Vetëm të mbaron, Zotëri Ajupi, dhe gjithsesi se do të keni hapësirën për replika. Zotëri Ajupi, me çfarë programi ju do të garoni dhe cilat janë tre projektet prioritare për ju në mandatin 4-vjeçar? Ne kemi caktuar 10 shtylla kryesore ku do të bazohet komplet programi i jonë gjithë kësaj fushate, po ashtu për gjdo vendbanim, gjdo fshat të komunës e Sudeniçanit kemi caktuar program në vete, dhe tre projektet kryesore sigurisht do të ishte transporti i nxënësave, pasi që fshati Batince dhe fshati Sudeniçanit janë mjaftë të zgjeruar, pastaj administratë efektive cila do tjetë në shërbim të qytetarëve, edhe kuptohet këto vendbanime ku përmendet ujësjellësi,
për ne dhe tjetë prioritet sjelja e ujit, jo vetëm regulimi i rjetit në për këto vendbanime, shkakuse fshati studeni Çangati se 12 vite e ka rjetin, rjetin e ka 3, mirë për ende nuk ka ujt të pishëm. Faleminderit. Kishit replik? Replikën fillimisht e kam për kundër kandidatin e ju pa bazi, tha se do t'i hapim dyrt për bashkëpunim me institucionet vendore dhe ndërkombëtare. Është që sharake komune së dëniçanit, ashtu si ka pas, do me thonë, bashkëpunim, si kur me institucionet vendore dhe ndërkombëtare, unë nuk e dija ka komunë Maqedoni. Thonë, duke mos bo dalime, as partijake, as kush është në funksion ndonjë institucion. Brenda kësaj kohës si jam unë kryetari komunës, kom arrit krijoj shumë miq, edhe në institucionet e vendit, po edhe në ndërkombëtar miq. Para ditë ditëve unë pata misafir nga Republika e Turqisë, delegacion prej 5 kryetarëve dhe sekretari unionit, më thonë, të komunëve turke në botë. Një kryetar komunës që ka qenë të unë i Konjës është kryetari tipik 5 milion banor qytetar dhe ka teritor ma shumë se krejt Maqedonia e Veriut. Dhe nuk është e vërtet se komune e Studenicionit i ka të mbylluna dyrt për bashkëpunim, po jemi komuna shembul se si ka bashkëpunu me institucionet vendit, po edhe ndërkombëtare, se mos kishtë qenë ki bashkëpunim nuk do kishtë mujtë mi realizua zemi gjithë këto projekte që i kemi siguru. Koha juaj baroj, qofë se s'keni kundë replik? Jo, kam. Po. Komuna e Studenicionit nuk e mohoj se ka të në thotë bashkëpunim. Mirë po bashkëpunimi nuk është i mjaftueshëm, sidomos me institucionet qeveritare. Unë e vlerësoj spaku në këtë formë. Kurse ajo që ne jemi pjestarë edhe e komunave turke, nuk është prej kohëse Azem Sadikut, në thotë edhe më përparë ne kemi qenë pjestarë në ato komuna, vetë unë ka marë pjesë në ato mbledhe, kurse ajo që kanë qenë ata para disa ditëve këtu, në të thjeshtë ata kanë organizu që mbledhen që kanë ata gjatë një viti që e bëjnë, kanë vendosë që mëse bëjnë në Istanbul të Turqisë, kanë vendosë që ta bëjnë këtu në Shkup, edhe kanë kalu, dhe në thotë, edhe nga komuna e jo. Nuk është diçka spektakulare apo ekskluzive që ata e kanë ba vetëm se... Duhet bo të dalimi bashkëpunimit që keni bo ekskurzionin në Turqi, edhe bashkëpunimi konkret me vepra dhe projekte konkrete që ka dobi komune e Studenicionit prej ati bashkëpunimi që kom pasun. Dërisa ju, me ish kryetarët, keni shëtit në për hotele, keni bo fotografi dhe asni projekt konkret s'keni të realizohen prej ati bashkëpunimi. Flasin punët dhe projektet konkrete që i kam realizu. Dhe këtë din qytetarët shumë mirë, se qytetarët i shiojnë ato të mira nga bashkëpunimi im që kom pas, jo vetëm me Turqinë, mëse kanalizojmë këtë, me USAID-in Amerikanë, me Agencionin Zvicran për zhvillim, me UNDP-në, me gjitha organizatat që jonë në Republikën e Maqedonisë Veriut, Azem Sadiku ka realizu projekte konkrete prej infrastrukturës e deri te miqësia e thellë që tash du para njerëzve ta shpalose edhe projekti shkollës mesme që mu është bloku nga qarqet ndryshme, tash do tjetë programin e tikës për tu realizu, do me thonë program financiar tikës. A mundët? Do t'ja kisha dhe në kundë replik dhe pastaj zotërit e ju për replik, po urnani. Ata nuk kanë qenë vetëm vizita dhe as ekskurzionet dhe shëtitje, po ata kanë qenë bashkëpunim ndërkomunal në mes dy komunave. Këto fotografi dhe këto shëtitje që i përmend Azem Sadiki, në të thot, i ka bo edhe aj vetë. Mirë po, për të realizuar një projekt, se pari duhet një takim, duhet një mbledhje. Një projekt nuk mund të realizohet më brenda me takimin e parë. E din edhe vetë se projektin ti që e përmend, që e ke realizu, në thot o desh të bësh pas 4-5 takimeve dhe nuk realizohet një projekt më brenda
Dy ditëve. Zotëri Ajupi, kishit replikë edhe ju? Ne do të ndërlidhem pak për shkak se vinë nga sfera arsimit edhe do të ndërlidhem pak për projektin e shkollës mesme pasi që kryetari aktual e ka mandatin e 4-të, garon për mandatin e 4-të, ndërsa përse katë i herë e garanton si projekt të hapjes shkollës mesme. Unë pavarësisht se si do t'jenë rezultatet pas 17 tetorit, unë kisha dashur t'ju bëjmë më dije se është një projekt i cili e izolon komunën e Studeniçanit, pasi që komuna e Studeniçanit është në kufi me qytetin e Shkupit, ndërsa qyteti i Shkupit ka 23 shkollat mesme, edhe ato shkollat e mesme janë me tradit 50 vjeqare. E tash ne kemi shembullin edhe me Draçeven, sa është problem që të plotësohen paralelet atje, po pastaj e kemi edhe problemin me Sarajen, me hapjen e shkollës mesme në Saraj, që për fat të keq, na fat të gjatë, ajo bën getoizimin e qytetarëve të komunës. Faleminderit. Kjo replikë. Sa i përket shkollës mesme, është vërtet se edhe mandatin e kaluar me kompas, domethënë, derisa basha të partisë stati më patën bloku, do më thonë, të tika, duke ju botë trysni u dhelsve tikës, mos e lëshoni projektin finansohet, se të arzojmë njerë këtë kryetarin, kur të vijë njerë jo në atërë dhe të bëjmë. Aja është qesharaka. Mos një ashtu, mos flitni, do më thonë, palavra, se kom shumë informata dhe nuk ju kalojnë më ato. Edhe ato bashat e juvë që i kini pas dikur me Republikën e Turqisë nuk i bëjnë hesap tashtë sa për informim tuajnë si kandidat i ri. Po kundë replikë dhe të kalojnë në pyqet e rallës, pa. Kryetari le të tregoj një rast ku tika e finanson edhe ndërton komplet një shkollë. Ne kemi ndëgju se bëjnë rekonstruimin e objekteve egzistuese. Mirë po le të tregon një vend, Republikën e Maqedonisë që ka bërë ndërtimin komplet të objektit, edhe pastaj unë pajtohu me kryetarin. Që po ti tregoj një në Dibër edhe një në vendbanim të komunës Preshevës, prej temelit deri në fund. Pa. Tash të kalojmë në pyetjet e tjera. Zotri Abazi, do të filloj me ju. A keni ide të qartë se prej ku do t'i merrni mjetet për t'i realizuar projektet e juaja, të cilat i keni paraqitur me programin e juaj me të cilën dilni në zgjedhje? Kuptohet se ne, do të thotë, në programin apo në planin të cilin e kemi hartuar për planin 4 vjeçar për komunën e Studeniçanit, edhe kemi paraqitur në thotë se nga do t'i marim ato mjetët në bugjetin komunal. Unë jo rastësishe përmenda, do thotë, bashkëpunimin në mes komunës dhe qeverisë, për shkak se projektet kapitale banë vetëm me përkrajen e qeverisë, me fondet të ndryshme që i parashef qeveria, kurse komunën e Studeniçanit në bugjetin komunal në realitet, do të thotë, dal nga dal që të mvetësohemi. Kjo do të thotë se ne duhet të krijojmë burime të sigurta të cilët do të rrjedhin në bugjetin komunal për të realizuar të gjitha këto projekte. Ajo është një punë e lodhshme që duhet të bëj komuna, pra duhet të hartoj plane urbanistike që dal nga dal të ne të fillohet edhe për gjdo objekt që ndërtohet, qoft objekt privat, qoft objekt afarist apo përbanim, qytetarët të marrin leje nga komuna, që të paguajnë, ashtu si që përmendim të më thonat taksen komunale, që ato dhëtë paraqesin, dhëtë thot, një input i ri për bugjetin komunal, që momentalisht është shumë i ullët, në të thotë do të mundohemi që ajo të rritet sa më shumë që komuna pastaj edhe të mund të realizoj të gjitha këta projekte të cilet i parashojmë. Faleminderit. Zotëri Ajupi, ju a keni ide të qartë se për nga do i merrni mjetet për realizimin e programit tuaj me të cilën dilni para qytetarëve? Fillimisht ne dim pak pozitën e komunës, ne dim se komuna i Studeniçanit 97 është e 97-a për nga shfrytëzimi i mjeteve të pushtetit qendror dhe shumë pak ka mjetet e cilat shfrytëzohen prej burimeve të jashtme.
Ne fillimisht do të fokusohemi në përpilimin e projekteve për qoftë për infrastruktur, qoftë për shkollë, qoftë për zhvillim turizmit dhe pastaj në përmjet këtyre projekteve ne do të bëjmë aplikimin deri te institucionet relevante këtu i kisha veçu programet të ndryshme të cilat i ofron Bashkimi Evropian në përmjet i partit e kështu me radhë. Faleminderit. Zotri Sadiki, ju nga do t'i realizoni projektet e juaja me çfarë mjete? Fillimisht do të mundohem që mjetet vetanake të komunës që i kemi të planifikuar si komunë, më thonë buxhetin tonë, po dikon 214 milion mjetet buxhetore jashtë blok dotacioneve, dikon të afër 90 milion. Ato t'i shtojmë, do më thonë, duke bo të rishni të madhe që qytetarët mësohen të pagujnë, shumë tatimet që i kanë obligim që t'i pagujnë dhe i komunës. Mandej, do të konkurojmë me projekte konkrete që i kam të realizohme të gatshme, si që përmenda në fillim, do më thonë, nga fondet ndryshme të bashkimit, Unionit Bashkimit Evropian, nga gjitha organizatat që funksionojnë mbrenda vendit, po ashtu edhe jashtë. Unë deshta që ta shfrytëzoj edhe një të drejt replikës dhe t'i bëj pyetje se ju pyetët bashkëpunime me qeverinë. Me qeverinë ne bashkëpunojmë dhe ku ka pas, do me thonë, shpallje publike që kemi pas drejt si komunë të konkurojmë, më thonë jemi qenë ndër komunat e para me dokumentacion, me projekte komplete dhe me atë kemi arritë që të ndërtojmë ka të shumë projekte. A ditë ju, pëse shku në koalicion të përzi në punë ligjore të Komunës Studeniqanit? Komunës Studeniqanit është institucion. Ju pa bazi, kandidati BDI-s, me gjysën e qeveris, kanë shku në koalicion dhe kanë bo skandalin matë matë në gjithë këto zgjedhjet Republikën e Maqedonisë Veriut. Komunës Studeniqanit, për ujësilësin e koalicionit poshtëm ka pregadit projekt që ka paguit, ka pregadit revizion të projekti që ka paguit. Komuna Studeniqanit pagun ndërmarje që bën mbikëqyrjen e punimeve që duhet banat. Ende s'ka fillu projekti ujësilësit ndërtohet. Firma cilën e ka marë punën në përmes tavit, ajo duhet vjenë fillimisht Komuna Studeniqanit. Zorë, sa diku baroj koha ju, a i në qëpëse s'keni... Kam drejt një minutë replikë, tash, sa e ishte koha ime që më takonte. Më thonë, fillimisht, ajo ndërmarje duhet vinë dhe të shkruun, më thonë, plan, se si do të zhvillohen punët me Komunës Studeniqanit. Komunës Studeniqanit duhet të angazhonë ndërmarjen që i ka kontratën të mikqyrë. Si mund t'ju, se u bo livadhi agës hoqë atjene, hajde dhe pëthirmi gjysën e qeverisë, në djanismi ujtën e ato dhe mendojnë qytetarë se nuk e bon azemi, po e bon e jupi, ala pa u bo kryetarë. Aja është skandali maj matë që ju ka ndohë. A du të tërkroni me veprimet të tila. Nuk ju bon punë, ajo, ashtë nuk ju bon kojena politikë, ju lutëm, ashtu mos vazhdojnë të veprimin një fushatës. Ajo është skandali maj matë që mund që ndohën, do me thonë dikun. Pikërish këtu është problemi se ne nuk mundohemi të zgjidhim problemet e qytetarve, që ata gati se tre dekada nuk kanë ujë të pishëm, por ne mundohemi tash kush e bani e jupi, azemi, fatmiri, a i kitë. Në thotë, kjo është prioritet për neve, kurse nuk e mendojmë, dhe më thonë, halin e qytetarve të zgjidhim. Një, e dyta, ashtu si që ka qenë Azem Sadiki iftuar në atë evenimentë, kam qenë iftuar edhe unë. Unë nuk baj përgjëci për një ndodhi, apo për një evenement të cilin e ka organizuar dikush tjetër. Kush janë atë dëshet? Edhe unë kam qenë iftuar atë, edhe Azimi ka qenë iftuar. Kush janë atë? Ajë nuk ka desht të marë pjesë, unë kam shku, thjesht janë bënë vetëm inspektimi i punimeve i firmes apo i kompanisë e cilë i ka filluar punimet. Fundja, nëse është shkel ligji, nëse
këtu, pra, ka diçka që është bë e jashtëzakonshme dhe nuk janë respektuar rregullat, atëherë është komuna, institucioni, do ta keni të drejtën për replikë, zotri, zotri Jukë, dhe pastaj do sigurisht do i keni edhe ju hapësirë tuaj. Po, kam një vetëm një pyetje konkrete. A do të ketë ujë Koliçani i poshtëm, pasi që edhe në këtë shekull, edhe në vitin 2021 420 shtëpi Koliçani poshtëm, a do të ketë ujë ose vetëm rrjet do të ketë? Kjo është pyetje shumë e rëndësishme. A ekziston në atë projektin që e kam përgatitur ndash kryetari, po ndash edhe qeveria, a ekziston pikë ku tregon se nga do të sjellet uji për shkak se Koliçani poshtëm e ka rrjetin gati se 20 vite e ka, ndoshta edhe më tepër, po ato nuk kanë ujë. Konkretisht, a do të ketë ujë ose jo? Kjo më intereson. Faleminderit. Zotmi Jupi, ose nuk do në përgjigjet në pytjen tim, ose do në dhe ti i këtë pytjes. Kush jeni ju të organizoni fillimin e punës? Kryetari degës të nda? Institucion është komuna. Parën shkrimin e kryetarit komunës, nuk guxon një metr kanal të hapa njëri. A mendoni be ju se ai zëvendës kryeministri që ka artë atë inspektimin e punimeve, puna s'ka fillu ati. Ju keni shku të bëni një marketing të fliqt, që edhe vetë e zgjebosit me shumë skandalet të dhënë deklarata ati. Unë e kisha qëllimi që mos vazhdoni në fushat ashtu, se juve ju bandam, se qytetarët e din shumë mirë, kush është angazhu për të zgjidhë këto probleme, edhe kush që sa vjetë, një gurë se keni rotullu edhe kur keni qenë 8 vjetë në komunë, pa edhe pushtetin qendror. Ju lutëm, mos një kështu se juve ju bandam, qytetarët i din shumë mirë dhe punë. Edhe në koalicion që kanë dalë 3 vetë ju presi. Ju keni shku me 25 funksionarë dhe një 30 vetë prej studericionit. Ju lutëm, mos vazhdojnë nga tonë, kështu se ju bën juve damë kjo, se kam për tjetër. Do të kalujem në tema tjera, vetëm shkurt dhe të kalujem në tema tjera, pasi kemi... Qytetarët do të vendosin me 17 tetorë, se do të thotë këj projekt është në dobit të tjere, apo nuk është në dobit të tjera. Ata vetë do të vlerësojnë me 17 tetorë. Kurse këtë se kush e ka ba dhe qka e ka ba, e dinë shumë mirë. Edhe e zemë sa diki se para një viti, me njëherë në bas zgjedhjeve parlamentare, jo në fushat, por në pas zgjedhjeve parlamentare, në thot edhe deputeti i zonës, edhe ministri ekonomis, kanë shku dhe e kanë premtu këtë si projekt që do të realizonë. Pastaj, në thot, vinë momenti edhe i realizimit të projekt. Ti përgjigjëm edhe fatimi se shkurt, paketër do të këtë ujë në Koliçan, përveç këti projekti që tash do të filloj të ndërtoj, Komuna e Subvencionit ka pregadit edhe një tjetër projekt, dhe më thonë që është duke siel ujnë ka liqenet e Salakovës, edhe për Koliçanin e poshtëm, për edhe për gjitha të fshatrat e asaj pjese, dhe më thonë të Komuna e Subvencionit. Mirë po, pa ndërtu këj projekt në Koliçan poshtëm, më thonë, para shef rjetin sekundar, ku do të ketë matës të ujtë për zdo ambisri, edhe një rezervar të ndërtojt, edhe kypit të burimet aktuale, po eventualisht, ne paralelisht, i kemi siguru në përmes deputetit që e përmendi që ka pasa më men, edhe 9 milion denar për këtë projektin tjetër. Dhe këto nuk mund të mboret kandidati BDI, se këto janë pon që me vite janë pregadit, do më thonë projekte, revizion projekteve, edhe shumë pun të tjera. Këtë, pa dyshim se din qytetarët, se qytetarët ka vendos që... Koha juaj, mbarojt, zotri Sadiku, do të flasëm në vazhdim për transparencë. E tash, përseri qytetarët dhe vendosin se adë në vazhdoj... Zotri Sadiku, ju lutëm, ta respektojnë kohën edhe dhe bërën edhe... Që përmendit deputetin që ka dhonë amandamentin për... Ju lutëm, ju lutëm, do të flasëm për transparencë në vazhdim. Sa e hapur ka qenë komuna juaj për logari dhënje para qytetarëve? Për parat që i keni argjuar gjatë mandatit tuaj 4 vjeqarë dhe si do të menadxoni me transparencën, me dogari dhënje, që fëse fiton e zgjirë? Maksimalisht kemi qenë transparent, do me thonë, tisa vite me radhë, do me thonë edhe sjellin e budgetit e kombonë për takime me qytetarë, do me thonë, kom organizu tubime publike, ku kanë qenë fëtonë gjithë qytetarë që kanë dashtë me marë pjesë,
më thonë, fillimisht i ku marrë, dhe më thonë, propozimit e tyre për projekte konkrete. Ato projekte që ma ka marrë me endjacion edhe logikshme jë mundu që ti përfshi në propozimin tim si kryetar komune dhe në budget. Po ashtu kam organizu takime publike me qytetarët për të bo logarithënje për ato gjëra që i kemi vendosur në budget edhe për realizimin e tyre kom organizu të tubime publike në bashkëpunim me Agjencionin Zvistran për zhvillim. Kemi qenë projekt, do më thonë, 3 vite me radhë. Dhe ma merë mendje se rallë ka komuna që kanë qenë kështu transparente, edhe për ta sjellë buxhetin, po edhe për ti tregu qytetarëve se ku shkojnë mjetet e buxhetit. Ashtu edhe do të vazhdojnë të ardhmen, se ndryshe nuk di të punoj, dhe më thonë përveç asaj që transparenca maksimum dheri në fund, mirë për tash ne nuk kemi mjetet informimit publike lokale atje, në përmes web faqës të komunës Sudrinçanit, kam web faqë dhe më thonën personale timen në për rjetët sociale, gjdo aktivitet timin e kemi bo dhe më thonë me ko publik dhe transparent. Po ashtu do të vazhdoj edhe në tardhmen me përpik mëri dhe më thonë. Edhe planin tim për mandatin arshëm, unë e artoj duke bo takimet përdiqme me qytetartë. Unë shumë pak rinë zyrë. Unë gjatë tërë kohës i vizitoj banorët në gjdo mahal, në gjdo shtëpi, në gjdo vendbanim. Dhe pjesën matë madhe të halëve tyre, jë mundu që ta futi në plan programin tim për mandatin ardhshëm. Ju falënderit. Zotri, e ju do të keni edhe ju mundësin. Si me ndoni ju, sa ka qene hapur për logaritën një komune së të Sudrinçanit gjatë mandatit të kaluar dhe ju si do të menaxhoni me këtë çështje? Unë ndëgjova me vëmendje kryetarin e komunës për e gjithë ato që e tha lidhur me transparencën. Mirë po, në basë ishte pjesa ku kryetari e tha për vetë vetën, mirë po, në basë indeksit transparencës edhe në basë dhënëve të cilat ekzistojnë zyrtare prej agjencioneve të ndryshme, komunën e Sudrinçanit për fatë ke që kini mes 10 komunave të ka fundi në basë transparencës. Për këtë arsye, do duhet, ndoshta edhe administrata, do duhet ma tepër të kryej detyrën e saj, ma tepër të japet zona, që sa ma ofert jenë qytetarëve, për shkak se, thamë edhe ma herën, bi 17.000 taksa paguës jetojnë në komunën e Sudrinçanit. Ju keni plan të qartë se si të jeni transparent? Ne kemi thonë se ne mandatin tonë 4 vjeqarë komunën e Sudrinçanit do të bëjmë ndër 5 komunat me transparente nivel të Republikës Maqedonisë. Zotri Abazi, pytja njëtë vlenë edhe për ju, sa me ndonit që ka qenë transparente komunën të kaluarën dhe cilë është plani juaj për transparentën? Ashtu si që përmendi edhe Fatmiri se do në thotë ka institucione relevante të cilët vlerësojnë se një komunë është transparente apo nuk është transparente, do të thotë duhet të mirën të dhanat nga ata. Kërsa atë që e përmendi Azemi se komuna në të kaluarën ka organizuar takime me qytetarët për sjellën e buxhetit dhe për llogarinë përfundimtare, unë vetëm duhet të theksoj e din edhe Azemi se unë jam moderatori licencuar në Republikën e Maqedonisë e Veriut për t'i organizuar këta forume dhe këta takime dhe di shumë mirë në thotë se edhe komune e Sudrinçanit se si i ka organizuar këta forume. Në thotë, sa kanë marë pjesë qytetarët në këta forume, por unë para se të vinë emision, dhe thotë e hapave faqen e komunës dhe deshta vetëm të shohë, dhe thotë logarin për fundimtare, nga vitit 2019 e kënde ende nuk ishte publikuar. Ndoshta ata janë mundu, apo ndoshta kanë desh të publikuar, nuk e kanë publikuar, nuk e gjeta në webfaqen e komunës. Po, keni replik, po. Qka do shtu është më atë se unë e di shumë mirë se si ka organizua të tubime? Do me thonë se unë i kom hujdi sa të tubime duken ashtu? Nuk kanë marë pjesë qytetarët. Qytetarët nuk kanë marë pjesë. Qytetarët publikisht janë ftu një javë për para. Unë ato që i përmenda parzit nuk i kam bo vetëm në ato të tubime që janë organizu formale, dhe më thonë.
e përmenda dhe mi, gjdo mahal, gjdo vendbanim, gjdo edhe shpijit ashtë komunisht, në për gjdo shpijit rokas edhe hi, edhe gjdo kund ku shkoj, presin me kafe edhe me caj, me një mikpriti jashtë zakonisht madhe, sepse qytetarët nuk i ndëgjojnë lafet, nuk miren me lafet, thashe thane, apo të institucioneve, portaleve, partijake të dikujna, qytetarët i shofin dhe i shiojnë të mira që i kom realizuun. Edhe transparencën time e kanë përzdotite e shiojnë. Në qofë se s'keni kunde replik të vazhdoj me... Po, urnon? Gjithashtu edhe ne, nga do që shkojmë, edhe neve na presin me kafe, me qaj. Thot, kjo vlen për të tretë. Edhe banorët e studeniçanit Karshihakës janë mikpritësa në këtë aspekt. Mirë po, ata takime ne që flasim për të cilat i organizon komuna, forume, ata duhet tjenë të hapura për të gjithë dhe të tjetë një pjesmarje e madhe nga qytetarët dhe jo vetëm të thiren arsimtarët të detirohen të vinë ato takime dhe të vinë vetëm punëtorët e komunës të marrin pjesë, punëtorët, ju lutëm, pak bëhën ma serios, bëhën i pak ma serios, se këtu nuk jemi në qajtore, jemi në emision. Ta lejon, ta lejon, ta shprejon. Dhe ne do të tregohemi pak ma serios, ndaj qytetarve, ndaj miletit, se jemi bëhën edhe shembul i keq për ata. Pra, në këto takime, se kam marrë pjesë vetë unë, është nuk mund të thot azemi këtu se... Po, dëshiroj të dalë në, të flasim tani për gjendjen infrastrukturore të komunës të Studeniçanit, zotre Jupi, do të filloj me ju, qëfar e cilësoni si imediate për ndryshim në komunën e Studeniçanit saj përket gjendjes infrastrukturore? Komuna e Studeniçanit është komunë rurale, është e shpërndam me 90 fshatra, ka rjetë të gjatë të rrugëve, ka mjaft punë për të bërë, sidomos është problematike çështja e mirëmbajtjes infrastrukturës, dhe po ashtu është me rëndësi krijimi i kushteve për zhvillimin e turizmit malor, sidomos pjesës Kitkës lartë, dhe pastaj edhe nevojat tjera të cilat për shkak një ujësjellësi jo funksional, ndodhë që edhe në ato vende ku është e reguluat infrastruktura, të ndodhë që të bëhet shkatrimi i saj. Zotria Bazi, si pas ju, qëfar është imediate për ndryshim saj përket gjendjes infrastrukturore në komunën e Studeniçanit? Pa jo që është imediate, e thashun edhe në fillim, se është ujë i pishëm për vendbanimet, pastaj, thot, përfundimi i rjetit të kanalizimit në disa vende, gjithashtu është edhe shumë prioritet pra regullimi i shtreterve të lumeve, pasi që ata lumej kalon për mes vendbanimeve, dhe kështu që një shtrat i lumit i cili nuk është i regulluar, pra paraqet problem për qytetarët. Kjo do të ishte ajo në të cilin ne do duheshte, të më thonë, me njëherë të fillojmë që të punojmë. Ka vendbanime për të cilët disa vite ende nuk është bë asgjë në regullimin e infrastrukturës duke filluar prej rrugëve. Këta janë vendbanime të cilët janë në lartësi apo janë vendbanime malore si që është Pagarusha, Vërtekica, Gaberi, pastaj edhe kjo pjesa tjetër do të thotë ka Kitka, gjithashtu edhe pjesa e majës së Zez, e Llovës, edhe në këta aspekt do të thotë është shumë e nevojshme që me njëherë do të thotë të bëhet intervenime në regullimin e infrastrukturës në këto vendbanime. Zotri Sadiki, ju çka e cilësoni si të rëndësishme për ndryshim në sa i përket infrastrukturës në komunën e Studeniçanit? Ndryshim, jo për vazhdim, dhe më thonë, ndërtimit, ta bëjmë komunën ashtu si që duham dhe ashtu si që duham të bëhet, e dojnë edhe qytetarët, kam ndërtu shumë rrugë lokale.
edhe këtë dinë qytetarët, rrugë kryesore në vend banimet më të mëdha janë bo. Këmë bo rrugë edhe në vendet malore. Në fshatin Cvetov, kodrën e kemi shpërthy, kemi ndërtu rrugë 3.5 km rrugë, dhe më thonë 3, që është rilindje për atë vend banim. Do të vazhdojmë, thashme, projekte që ti ndërtojmë aty ku na kanë ngel punët, prej fshatit Ujkuç deri në Kit, këtu ta vazhdojmë aty, kemi projekte të gatshme. Vetëm, do më thonën, ti sigurojmë edhe mjetët. Do të vazhdojmë edhe rrugica në për çdo lagje, se atë jemi veç të e bo gjatë tër mandatit. Më thonë, pandër prejrë kemi bo dhe besoni se nëse vinin qendër Studenicanit, ju mund të habiteni se a jeni në lagje të aerodromit, apo të qytetit, apo në Studenican. Ashtu edhe në Batinc, ashtu edhe në Maron, ashtu edhe në Majën e Zez, fshati maj lartë që është, 1.5 km asfaltim komplet rrugës e kombo, prej fillimit vendbanimit deri në fund. E tash, për pjesën tjetër fshatrave malorë, Komuna Studenicanit ka shumë rjetë madhë. 114 km vetëm rrugë lokale që janë ingerencë komunës që duhet t'i ndërtonë, t'i mirë mbanë. A e dini sa kemi mjetë në vetanakët komunës? 2.400.000 denar. Ato mjetë nuk mjaftojnë asë për shërbimin dimror, edhe pastrimin e borës. Mirë po, këtë këto i kemi realizu me projekte konkrete, duke marë fonde konkrete, nga shumë institucione që janë disponim për komunët. Kemi replik nga zotëria Jupi, po hurdoni. Kryetare, pasi që e përmende fshatin Cvetov, cilin mandat ju i në keni regulu rrugën derin fshatin Cvetov, është e para, e dyta, në fshatin Maja e Zez që e përmendet, kishit një intervenim që duhet në emën komunës e ju e keni regulu, pas të e kishit një demand prej fshatit Maja e Zez, për shkak se fshatare dhe kanë regulu ato, fillimisht kjo letje. Shtu, rrugën për në Cvetov e kam ndërtu mandatin 2013-2017. Për këtë që thunë fshatin Cvetov, është projekt, që tër projekt, ajo është ajo ti që e përmen. Prej fillimit vendbanimit, deri në fund të fshatit Maja e Zez, kam ndërtu rrugë lokale, komunës Studenicani, dhe më thonë, kam ndërtu. Tash botë meremetimi rrugës, prej fshatit Osinçan deri në Majën e Zez, që e ka bo komunën bashkëpunim me ndërmarjen që ka një gurthys, dhe ajo ndërmarje ka për obligim, se ajo është dashtë me hapë rrugë të re prej gurthysit deri në rrugën regionale, ne kemi bo një marveshje, ma ndërmarje që ajo gjatë tërkos ta mirë mban atë pjesë që e domton me kamionë dhe me automjetët randa. Dhe tash, do me thonë, është e finansuar nga ajo të dërmari, do me thonë, arnimin e gropave më të mlaje që kanë qenë dëmtume për rrugën Maja e Zez. Replik? Po, shkurt vetëm. Unë u bazova në shkrimin të cilën e kishin shkrujt fshatarët e Maja e Zez. Nuk e kanë dëmtu, ato vetëm e kanë thonë që... Ta një, ta një. Edhe pjesa tjetër që ja përmende me këtë gurthyesin, keni marveshje me shkrim, ose jeni marvesht ashtu se do të duhet ta mirëmbaje rrugën? Me shkrim, se une qysha tërë kur ja kom leju, duke me ndu me atë që fillimisht gjdo ndërmarje që ka hap një kapacitet punën në komunën Studenicanit, komuna ka dobi. Në thonë një pjesë prej aty një koncesioneve i vjen edhe komunës. E tash në mundomi t'i ndimojmë. Mirë po, jo ajo ndima t'i vjenë ndërmarjes që t'bëhet në damë qytetarve. Atë ndimë që ja kena dhonë, edhe a i ka dalë fertash edhe ndimon, dhe me thonë me mirë mbajqin e rrugës. Prej fillimit e emisionit u përmendën problemet me ujën e pishëm në komunën e Studenicanit, inde janë aktuale problemet me ujë. Pse gjatë mandatit tuaj 4 vjeqar nuk arritët të zgjidhni këtë problem dhe cili është plani juaj për në lidhje me këtë problematikë nëse fiton në gjetë? Sa për informim, qytetarë të dinë, më më thonë, Studenicani, Marana dhe Batinca jemi të lidhur në rjetin e qytetit Shkupit. Komuna gjithmon ka investu me projektet ndryshme, ose buzetoret veta, ose me projekte nga donacionet ndryshme, ndërmarja ujësilësi dhe kanalizimi qytetit Shkupit është ndërmarja ma e keqen në botë.
që bën diskriminim klasik të vendbanimeve që janë me shqiptarë dhe vendbanimeve tjera. Në studeni qënë, edhe para se me ardhë unë 2013-ën, ka qeni fillum një projekt, dhe me thonë, ndrimi gipave të dy rrugët studeni qënë. Unë e kom vazhduat projekt dhe dikon të janë investu shumë mjetë, që se di sa vjetë, dhe me thonë, 8 vjetë, vetëm duhet t'i bon ujësiel si kyqit e anvisrive në rjetin e ri dhe lëshimin përdorim të rezervarit ujtë, ato që këtuna e kam pru punën. Unë nuk di e di ndryshë se si, vetëm e kam plan që një ditë t'i mledhë qytetartë dhe të shkoj t'ja blokoj me zyre, me hymje, me këtë administratën. Edhe në fshatin Batin që paracitet një problem në atë pjesën e dreshnicës, ku janë disa shtëpi mbi nivelin e rezervarit. Më thonë, një pjesë e qytetarëve që jetojnë poshtë rrugës e bojnë keqpërdorimin klasik të ujë, duke mos pagojt të ujë, duke mos pas as matës të ujët, dhe këtë din ndërmarja e ujësilësi dhe nuk marin masa. Kom shku se disa erë edhe me shkrim, edhe me, më thonë, i kom botë trysnit madhe, nuk kom arritë edhe që të gjojmë dhe një zgjidhje. Kemi artu një plan, në më thonë, prej rezervarit Batinës, deri në atë pjesën, ose në ndonjë pomë të posaçme, edhe ju kom thonë që përsëri ne do të pagojmë, mirë po ato duke me japin leje që të dërtojtë. Zotri Jupi, ju keni ide të qartë se si ta zgjidhni këtë problem e ujnë e pishën? Ndëgjova përsëri me kujdes kryetarin, përmendi në mandatin 4 vjeqarë, 3 mandatën nga 4 vjetë, 12 vjetë, bëjnë përsëri, hasin probleme edhe në Sturniqan, edhe në Batinës, po njëjtë e kemi problemin edhe me Moranin, në bëgjitha e kemi problemin edhe me Koliçanin e poshtën. Ka të drejtë, nuk pajtohëm me momentin ko thotë se qytetarët e fshatit Batinës nuk e paguin në rrymen, atë ujtën, une një familje që i kanë të gjitha faturat e mbuluara deri tash, ku e përmendi pjesën se do t'i thirë qytetarët që të shkojnë të ujësjelë si kisha dash t'i thirën edhe qytetarët e fshatit Koliçani poshtën, përshkak se vetëm 3 km është ujësjelë si i qytetit, derin fshatin Koliçan, vetëm ka nevoj vetëm të ngjitet ajo edhe e mbyllim problemin e sjelljes ujit për Koliçan, e pastaj projektin që e përmendim ma herë se do t'a sjell prej malit prej liçeneve të Sallakoves, ajo letjes e mana tonë. Tash mundësia ma e mirë është për shembull vetëm 3 km të ngjese ujësjellësin e qytetit, në fshatin Koliçan. Dhe më thonë, që fse vini ju në pushtet, atë do të aboni, pushtet të kanë. Ne e garantojmë se 6 muajt e parë fshatin Koliçan do të furnizojnë me ujë. Vetëm 3 km janë plikë. Tale e me lëzutri në bazë, dhe do të ju apë mundësi në replikës. Të përgjigjet në pyqen e një, dhe më thonë, ju keni ide të qartë se si të zgjidhni problemin me ujë në pishën në komunën e studinë qanë. Po, sa më shumë do më thonë që hapet biseda dhe debati, konfirmohet ideja ime apo teoria ime e bashkëpunimit në mes institucionëve. Do të thotë, këtu nuk jemi ne që ti akuzojmë apo ti kualifikojmë se një ndërmarja apo qeveria apo një agencion është se sa është i keq. Po këtu, do të thotë, unë e shofë se nuk kemi bashkëpunim në mes komunës dhe institucionëve tjera për të zgjidhur problemin. Ky problem nuk është i sodit. Edhe Azem Sadiki tani ingatron një herë folë për mandatin 4 vjeqarë të fundit, pastaj kalon mandatin për 2013, një herë për 8 vjeqarë fletë, në thotë këtu ne duhet të kemi kujdes se ki problem, në thotë edhe vetë e përmendi se në Sudeniqan ka filluar që të investohet për ujësilëse në Sudeniqan që nga viti 2006 dhe shumë mjetë janë hargjuar dhe shumë mjetë janë investuar për të zgjidhë këtë problem. Sot e kësaj dite ky problem nuk është zgjidhë. Gjithashtu, do të thotë, për problemin që flasim ne në Dreshnicë, ku nuk kanë ujë të pishëm, do të thotë, unë me një takim që kam ba, vetëm me drejtorin teknik, do të thotë, të ujësilësit, ata me njëherë
kanë dalë në teren dhe kanë pasë se cili është problemi pse nuk kanë ujë të pishëm ata qytetarë. Dhe ata më kanë, do të thotë, më kanë premtuar se do t'i bëjnë të gjitha matet dhe do t'a konstatojnë sakt se ku është problemi dhe bashkarisht që ta zgjedhim. Nëse do të duhet komunat të investojnë në të ardhmen, do të investoj. Nëse mund të zgjidhet vetëm me disa mjete, të më thonë, të pakta që do të ndërmirën nga ndërmarrja ujësisë dhe kanalizimi, do të mund do të thotë të përfundoj edhe ky problem. Ose duhet të dhe të replikoj dhamë, 2 minuta të lutëm. 1 minutë kemi replikë. Të ditë në bojnë uzëm, e kemi të qartë, po... Thotë mirë, nuk është edhe qatë zi si e paracit një të ditë. Problem me ujë ndryshnicë në Sudrinqanë, vetëm gjatë stinës verës, kur është në zefësi e madhe dhe kur bot harzim shumë i madhë i ujë. Nuk është ashtu. Nuk është qatë kolaj thush për koalicionin e poshtëm, vetëm të nxesim gypin të ujësjelë si shkupit dhe mbaroj problemi. Ato punë nuk mund, asë unë ti premtoj, dhe më thonë, jenë hartu projekte nga njerës kompetent që janë të asaj sfere dhe unë mundohem ti realizoj projekte. Saj për këtë ujësjelësit, të zotë një e kam një zavet së drejtorat e jupit para gjeju ka... i ka ra ndërmend që kanë një funksionar aty dhe kanë dalë në terene për shpia aty, bëjnë propagandë se do të regullojnë ujë. Nuk bëhat ashtu. Pse nuk e keni intervenu ma heret edhe i të zgjidhët e problem që si madhë që është. Edhe këto që i thom unë, nuk i thom unë, i kom dokumentet shkrume nga ndërmarja komunale ujësjelësi dhe kanalizimi. Ato i kanë bëhë këto konstatime dhe unë ju përmendi juve. Nuk thash që batinca nuk pagun. Një pjesë e anvistrive që jetojnë rrugën, pjesën e naltë batincës, jetojnë nën rrugët e poshtë. Thash një pjesë atyne e bënë keqë përdorim të klasik të ujtë. I falender për përgjigjen. Për jo që shpagun pas që kanë matë të strujmëve. Keni një replikë vetëm. Kryetar, unë pajtohëm se nuk është gjithë shkallëci, për shkak se fshati Studeniqan ka ujë prej vitit 1974, ne vetëm duhet të mirëmbajmë ato, për shkak se është rritë edhe numri populatës, duhet të forcojmë kapacitetin e ujët. Për këtë 3 kilometre, mu më duket ma logike, 3 kilometre të bëjmë në gjitjen me rjetin e ujësjelësit, se sa të bëjmë plane, që të asjelin prej liqeneve të Sallakoves, përshkak se dere atje sigurisht i ka 20 km i ka. Kjo ishte fëndirin. Do të kalojmë në një tematik tjetër, do të flasim për... Vetëm shkurt, do të thotë, se ne kemi kontakte permanente me zavendës drejtorin e ujësjelësit, dhe nuk më shmëtek mu sot, po gjithmonë ne, kur kemi shku në këtë mahalë, në këtë pjesë të fshatit Batinc, e kemi bisedu, mirë po komuna është aja e cila duhet të bashkëpunoj, komuna është aja e cila duhet të gjej problemin të zgjidhë, fundit, edhe me mjetë vetanake. Qytetarët kanë halin, nuk kanë ujë përpije, edhe atë jo vetëm në stinën e verës, po ja edhe... edhe tash në vjesht, një periud shumë të shkurt ata kanë ujë përpije. Do të kalujem në një tematik tjetër, do të flasim për arsimin. Qëfar do të ju ofroni ju qytetarve të komunës së Studeniqanit, banorve të komunës së Studeniqanit për sektorin arsimor? Përmendën këtu kundur kandidatët tuaj se keni premtuar shkollën e mesme dhe nuk e keni realizuar për në lidhë i pyqen, pëse nuk e realizuat? Shkollën e mesme, do me thonë, fillimisht ne kërkojmë jetin nga Ministri Arsimit. Po mandej, jemi, do me thonë, në kontaktet vazhdushme, me miqë ndryshme, edhe në organizatat ndryshme dhe jashtë vendit, dhe shpresoj që shumë shpejt do të botë realitet, ashtu si që bonë shumë andrat qytetarve tonë realitet. Kom dhonë kontribut jashtë zakonisht matë, mirë mbajtjin e objekteve shkollore në për gjitha vendbanimet, permanent, nuk të dalin mjetët që i kemi nga blok dotacioni, jemi shumë të kufizum. Me shumë zahmet matë, imbulojmë harzimet elementare që i kemi në për shkolla, mirë po kemi gjetë variantat ndryshme, nuk i kemi lonë keqë.
thonë nga bashkëpunimi që kam me institucione, do me thonë është lëshu një sale e rejnë studenicion sportive për shkollën filore. Kemi ndërtu shkollë filore prej temelit në batin, do me thonë pjesën që janë me Bosnjak dhe Turqë, është lëshu në përdorim. Kam me tash vetëm të bëhet kompletimi edhe me inventarin e ri që duhet bëhet nga Ministri Arsimit. Bashkëpunim me gjithandej kemi pasë. Kom punu edhe në ndërtimin e tereneve sportive në përshkolla, po ashtu edhe në plan programe kam që në fshatin Moron, do më thonë, procedurat jemi ka fundi që të fillon edhe ndërtimi salës sportive në oborin e shkollës në Moron. Plan kam që të ndërtoj salë në koalicion të poshtëm, po ashtu edhe në përvendbanime tjera. Thonë, edhe në fshatin Batinc ku është ndërtu shkollë e re, edhe atje kemi planin që ta ndërtojmë një sallë, edhe për nevojat e shkollës, po edhe për nevojat e ekipeve të ndryshme që funksionojnë brenda komunës Studenicani. Ju faleminderit. Zotëria Abazi, cilin është plani juaj në lidhje me arsimin në komunën e Studenicanit? Arsimi është pjesa e veçantë, do të thotë e programit tonë, e cila është një pjesë shumë e ndihshme për mua, për shkak se ka të bëjë, do të thotë, me përgatitjen e gjeneratave të cilat vijnë pas. Dhe, do të thotë, komuna pasi që është themeluesi i shkollave dhe menaxhon me arsimin fillor dhe të mesëm, unë këtu nuk dua të premtoj për ndërtimin e shkollës së mesme, pasi që unë si ide kam që puna, do të thotë, çështja e shkollës së mesme, do të duhet të hapim një debat pak më të gjerë dhe të shohim se sa kemi nevojë imediate për këtë çështje, do të thotë për ndërtimin e shkollës së mesme. Kurse sa i takon infrastrukturës në përshkolla dhe në arsim, ajo sa është e rëndësishme, aq edhe e rëndësishme është edhe adekuatshmëria e mësimdhënësve e të gjithë arsimtarëve pra të cilët japin mësim në ato shkolla. Adekuatshmëria është pika kryesore që ne do të kemi kujdes dhe do të japim rëndësi shumë të madhe, për shkak se në disa takime me qytetarët, unë shof se ata ankohen, thotë, prej punësimeve të cilat janë partijake apo është politizu arsimi në komunën tonë. Andaj, këtu zero tolerancë, do thotë, për ata të cilat nuk janë adekuat, kurse ata të cilat janë adekuat dhe punojnë me zelë dhe për pikmëri, ata edhe do të stimulohen në të ardhë. Sotri Jupi, ju, qëfar programi keni për arsimin, në qofë se fitoni zgjedhjet, qëka do të realizoni në këtë drejtim? Kryetari përsëri e cekën ndërtimin e shkollës mesme. Nevoj në Studenicën është ndërtimi shkollës fillore. Po është edhe në fshatin Batinc, nevoj për shkak shpërndarjes të shtëpive në fshatin Batinc, nevoj është ndërtimi i shkollës fillore. Po nuk arritëm ne të ndërtojmë objekte, ne kemi thonë se në mrenda 6 muajve të pasi e marrim mandatin, ne do të organizojmë transport për të gjithë këto nxënës. Ndërsa për nxënësat e shkollave të mesme, po ashtu do të organizojmë transport të deri të shkollat e mesme qytetit Shkupit. Për shkak se unë i frigohem, ardhëmëris nëse bëjmë izolimin e këtyre banorve vetëm në Studenicën ose Batinc. Për këtë arsye, për proces më të mirë arsimor, po edhe për themi zhvillimin e sportit e rinis, kryetari i cekit disa salat e cilat deri sot nuk janë ndërtu, jam i mendimin se duhet ndërtohet salën e fshatin Moran, po është jam i mendimit ndërtohet sala në fshatin koalicioni poshtëm, dhe po është duhet krijohen kushte për ndërtimin e ndonjë fushet sportit në fshatin koalicioni e për dhe fshatit Cvetov. Kam një replikë se Jupi thotë se ka bo partizimin e shkollave duke punësu aktivist partija, nuk është vërtetë.
diskriminim partijak, asë në komunë nuk kom bo. I ju pjo është udhejtë sektori aty. A kom bo dhe njerë në një dalim partijak. Edhe në shumë aktivisht si, shumë të flak BDI-s, janë duke punu në administratë komunës edhe asë njerë edhe nuk i kom ngucë. Edhe pse shumice e ty në kote kote veç i marin rogën, atë kom faj edhe që kom liju, po mos thonë që që ki pse është aktivisti BDI-s nuk i ju bon edhe teror. Asë njerë. Në përshkolla, kom dhonë një më thonë, gjithë e din qytetarët, edhe drejtor të shkolla, ju kom thonë, kur të kemi kuadro prej vendbanimit, për parësi i kanë ata, nuk ju kom thonë, a është PDSH, a është qëtër parti, edhe këtë, me fakte mund t'ja u dëshmoj. Aktivist, flakt, dhe me thonë, prej edhe këshiltar kanë qenë partive ndryshme, ju kom ofru dhe jam punësum në arsim. Pa, urdoni. Unë jam udheq njësije, në thotë në komunën e Sudeniqanit, para se të vej azemja ati, para se të bëndë kryetar. Sa i takon atyre të cilët kote e kote marrin rogë, dini shumë mirë Azem Sadiki se kush është ai i cili merë kote e kote rogë, dhe kush janë ata pra të cilët marrin rogë, dhe të cilës parti politike i takojnë, kurse e din edhe shumë mirë se në përshtabet partijake marrin pjesë gati se regullisht drejtorët e shkollave, dhe kjo nëse nuk paraqet do të thot një politizim, partizim në arsim, unë nuk e di se qka është partizimi arsimit atë. Kishit edhe ju një replik të shkurt për kryetarin, interpretimin të cilin ju ka bo drejtorëve që të pranohen arsimtar të rëthines, unë pajtohen, po jo me gjithdo kush nëse nuk janë adekuat. Ja, ja, adekuat, unë nuk e thashe shumë. Edhe pjesa tjetër, ndoshta drejtoret e shkollave të përcjellin, për shembull, të kur ndodhin punësime, thonë janë me urdhër të kryetarit komunës, po sigurisht është mesazh i vetëm i drejtorëve, po jo i kryetarit. Faleminderit. Nuk mund të bën dalimin e jupi se bjen gjysën e qeverisë për çdo ditë në Sudeniqon, edhe ajo nuk është partijakizimi i administratës, Azemi 2013-ën i ka ndërprej dhe i ka zhduk ato lista që jenë marë roga të nejtë në përshpia edhe gratët disave bile, ajo nuk ka vazhdu ma. Në punë, në administratë, në përshkolla, roga marin vetëm ato që punojnë. Edhe këtë gjithë e dinë, i po tash mushim edhe me emra të folim se nuk është në rregull. As pak, në një replikë fundit dhe të kalojmë në temën tjetër. As pak nuk është e vërtet këtë të cilin e thotë kryetari, se kanë marë roga ose i përmenden në gratë e ku e diqka, nuk është e vërtet. E vërteta është nëse donë do të publikojmë në edhe listën atat të cilet asë një dit nuk kanë ardhë në komunë dhe rogat i marin regullisht dhe e din shumë mirë ti këtë qështë. Masës. Jo, edhe unët të lutëm që... Po, të lutëm masë. Do të flasim për ambientin jetësor. Zotri Abazi, cili është plani juaj në lidhje me ambientin jetësor, deponia drisën është një deponia i cilë është një shqetësim edhe për banorët e komunës e Sudeniqanit, ju si do të menaxhoni këtë pjesë? Po, pajtohëm plotësisht, do të thotë se është një problem shumë i madh, por deponia Drisla nuk është në kompetencat e komunës, thotë është ajo ndërmarje e qytetit të Shkupit, është fakt se ndot ambientin, por ne, do të thotë, si komunë, gjithmonë, do të kërkojmë nga ata dhe në bashkëpunim ma ata do të kërkojmë që ata mbeturina që hudhen ati në cilën se si trajtohen nëse rrjedh problemi nga që kundërmon erë e keqe në fshatën Batinë, nëse është pikërisht nga jo se nuk trajtohen mirë mbeturinat, ne do të ndërmarim hapa konkret kur them do të kërkojmë prej atyre që trajtimi i mbeturinave të bëhet ashtu si që duhet. Kjo është një pikë, kurse pika tjetër edhe kanalet e hapura që kemi
gjatë, dhe më thonë, brenda fushës në Sudeniqan, në Maron, dhe ata kanale pra paraqisen problem, sidomos për buqit, dhe duhet të pastrohen, dhe në fillim atë që e ceka se shtretërit e dumejve, dhe që janë në Sudeniqan, Maron, Batinc, do të mundohemi, por që është urgjente, pasi që kalon në qendër të Sudeniqanit, do të mundohemi që urgjentisht të zgjedhim, do të thot, atë shtratin e lumit të ndërtojmë, kurse për vendbanimet tjera do të mundohemi që të kërkojmë mjete që pasi që janë investime shumë të mëdha, sidomos lumi do të thot që kalon në Batinc e ka shtratin shumë të gjërë dhe do të duhet shumë mjete për të investuar për realizimin ati projekti. Zotri Ejupi, cilë është plan juaj në lidhje me ambientin mjetësor? Drislën e përmendet edhe për këtë moment, para qëtë problemin kryesor të komunës Sudeniqanit, pozitën e drislës e kanë regullu në atë formë sa komunës Sudeniqanit edhe nuk mund të ketë ndë një farë ingerence, veç asaj se i takon qytetit Shkupit, por ama na në asnjë moment nuk do të lejojmë pa e kërku modernizimin e drislës. Për shkak se po modernizohet të drista, ka shumë vendbanime në botë, për shembull kisha propozu Malmon, e cila në përmjet mbeturinave të furnizohet komplet qyteti me energji. Njëtën gjë kisha dash edhe të shof edhe të drista në këtë formë sa ma tepër, pasi që edhe ashtu e thisin ajren e ndotur dristes, pse mos të shof dobit, fillimisht fshati Batinc, po pastaj edhe komuna e Sudeniqanit. Përmendi sotri e jupi edhe kanalet, është gjendja alarmante e kanalit i cili kalon në pjesën e re që ndërtohet në fshatin Sudeniqan, ajo fillon prej Ndraqef, edhe pastaj vazhdon edhe në përfushën e Sudeniqanit, dhe pa asë një mirëmbajtje deri tash nuk në ndërhym, është një pjesë, është përgjese komune e Kisalavodës, pastaj pjesë tjetër është komune e Sudeniqanit, mirë po pasojat janë të qytetare. Edhe mos dash zotin, ndo një vërshim ose diçka tjetër, ajo pjesë e Sudeniqanit të rrezikohet edhe me përmbytje. Sotri Sadiki, cilin është plan juaj në lidhje me ambientin njëtësor, tu përmend edhe deponia Drisla? Lidhur me ambientin njëtësor, i kom kushtu vëmendje është zakonisht madhë, të përthone edhe krijimin e hapsirave të gjelë për të duke fillu prej qendrave të vendbanimeve, po edhe duke ndihmu ndërmarin komunale me kushte shumë më të mira, se gjithë shka kam fillu nga 0-2013, ta është thotë pse ja filloni për 2013, po ndërlidhen punët. Dhe ata që i kanë kra e jupi, kanë qenë drejtor bashkë me jupin, kanë qenë udheqës, dhe në thonë, të sektoreve, nuk arritën për 8 vjetë në komunë një kaci edhe një fshis të sigurojnë. Ne kemi siguru dikun 50 automjete specializume për ta mirëmbaj, dhe më thonë, edhe transportimin dhe grumbullimin e mbeturinave, po edhe larin e rrugve, po edhe, më thonë, cisterna për katje kunder mushkonje dhe kështu me ratë. Saj për këtë drislës, me drislën jem mundu që t'ju boj maksimalisht rrësni, duke detiru që edhe të nëndimojnë do një projekt për fshatin Batinc, që është ma afrë, më thonë, me një rrësni shumë madhe. Nuk kam bo pazare kështu private për përfiltime materialet vetëm, po gjithmonë trisnia ka qenë që ato t'i kryen kushtet mira, mos e ndotin ambientin, po edhe ta ndimojnë, do me thonë, komunën e Sudeniqanit, në veçantit, do me thonë, fshatin Batinc. Po ashtu do të vazhdoj që t'i bëjmë trisni. Nëse ato do t'a realizojshin projektin që njëherë dha në koncesion me italianët, ishte projekti që t'i investohen dikun 72 milion euro. Dhe nga investim, po që se bëj ashtu si që ishte projekti, ne do të mbureshim se do të përfitonim nga egzistimi drislës ati. Fatkesisht nuk shkun punët ashtu si që i planifikun, kemi shpresa që një të ardhme,
seriozisht do të mendojnë. Edhe qyteti Shkupit, po edhe ne do të bëjmë një trysnim. Zotria Jupi, replik. Unë kisha shtu se do të duhej më shumë të bëni, për shkak se të gjitha mbeturinat e Maqedonisë sjellen në Drisëll, e që është në vend banimin tonë, e sidomos më problematike është pozita e fshatit Batinës. Edhe a ekziston ndonjë organ mrenda komunës i cili bën kontrollin se çka ndodhen në Drisëll. Për shkak se qytetarëve që ju intereson ku shkojnë gjithë ato materiale, thuhet dikundi se 6 ton mrenda ditës mbeturina mjekësore, medicinale, të themi, ku shkojnë, ambulohen ose djegën, përshkak se po të thonë se aj material digjet, atër do të ndodhen, nuk shofim në ndonjë, themi, fur, po e shofim vetëm një hapsirë të vogël, edhe tash 6 tonë aty të digjet pa, është. Ko ajo e mbaroj, keni replika, po të kalojmë në temën? Mundet, pos? Atë që përmend Azemi për ata të cilët janë për rreth meje, në të thotë, Azemi në tregoj se si e kalon komunën 2005, gjendën financiare të komunës, pasi që i ka përfundu mandati, dhe si e ka pranu në vitin 2013. Në kuptohet se një komunë me borgje, të më thotë, e mbytur deri në fit në borgje, si, qëfar mundësi i ka të bëj, dhe një komunë të cilin i alan ata pra në 2013-ën që me një gjirologari të hapur, kurse aji e la me gjirë logarit të blokuar komunën e Sudenicanit, dhe është shumë normale se me gjirë logarit të blokuar nuk mund të bëjë askush asgje, edhe pse shumë pun u ban edhe në atë ko, filloj do të thot që të përmisohet gjendja edhe e ndërmarjes komunale, filloj edin edhe shumë mirë se një herë në fillim janë mbledh mbeturinat me një traktor, pastaj është fillu edhe me kamion, në thosë special që të mblidhen mbeturinat. Ku kanë ato kamionat kurera 2013-ën? Urdhno? Ku kanë ato kamionat që i kini pas 2013-ën kur unë erdhë aty? E ki patë kamionin, para komunës. Para komunës i ke patë kamionë. Dhe përshërësia se duhet t'jesh serios. Dhe ti duhet t'jesh serios. 2005-ën e kom lanë komunën shumë pasër, kurse 2013-ën, kër e kom marë mas 8 viteve që ka menadzhu e Jupin e shokët e ti, skandale katastrofale. Borze, pa e sapë, asë njerë që më në ku, i kom pasru gjitha, i kom pasru prej lemit, prej kontratave 12 vjeqare të ndryshme, nuk kanë kohëm. Sa borgje keni tani? Nuk ka borgje. Nësi ki pastru kretë? Borgje për qështje që konkrete që janë realizu, edhe borgje në brenda apsinës dhe mundësis që ti përbalon komuna pa asni problemat vogli. Sa në shifre? Ju lutëm të respektojme. Do t'i qoj kështu me post elektronike. Dhe jemi në pyetje në fundit, do t'i diskutojmë për bashkëpunimin ndërkomunal. A keni ide për projekte të përbashkëta me komunat që ju rrethojnë? Me komunat tjera në vend? Këtë kemi bo dhe në t'kallumën, edhe kur kemi konkuru shemull për projekte në për organizatat ndryshme, i kemi dhonë për krajën një një atë qitrës, do mos me komunën Kiselavot, Sopishtë, Zelenikovës, ato i kemi komunat që ma tafërta, kemi bashkëpunim konkret me komunën e Kiselavotës për mbulimin e disa sferve, sektorve që ne nuk kemi pas mundësi që ti i bëjmë, duke fillu nga inspektorati ndërtimtarisë, marrë veshë dhe më thonë kemi që kur kemi nevoj i thirim ata që t'intervenojnë ndo një lëmi të ndryshme. Po ashtu do t'vazhdojmë, më thonë, bashkëpunimi jo vetëm me komunat për afërta, po edhe kemi bashkëpunim shumë mirë me regionin planor që bojmë pjesë edhe komune e Shkupit, do më thonë regionin planor i Shkupit, edhe aty kemi arrit që shumë projektet realizojmë, më dhëmë duke qenë shumë të kujdeshëm dhe shumë disiplinum. Do të vazhdojmë pa tjetër që të bashkunojmë me komuna edhe
të vendeve fqinje, Kosovë, Shqipëri, do të vazhdojmë bashkëpunimin që shumë sukses shumë e kemi me Republikën e Turqisë, kemi bashkëpunim me një komunë në Republikën e Hungarisë, komuna Njërmengjesh, ambasadorin jom shumë mikë, dhe kemi bashkëpunim, kanë realizuar ata një vizitë këtu te ne, po tash për çështjen e pandemisë ne nuk arritëm që ta bëjmë vizitën kthyesi dhe shkëmbimin e përvojave, sepse Hungaria është një shtet i Unionit Evropian dhe do të ishte mirë që komuna ti arrisë bashkëpunimet e tilla. Me organizatat ndryshme, do me thonë, bashkëpunimi është perfekt, dhe kemi arritë që të krijojmë shumë miq, edhe në vend, po edhe jashtë. Zotëri Jupi, ju a keni ide të qarta për projekte me komunat tjera në vend, por pse jo edhe me komunat jashtë të kufirit të Maqedonisë? Ne do të kishim pas dëshirë komunën e Studeniçanit edhe ma tepër ta hapim për bashkëpunim, po e kemi bashkëpunimin e patjetërsueshëm me komunën e Stopishtit për shkak se disa vendbanime na lidhen me atë komunë, po ashtu me komunën e Zelenikovës, të cilën e përmendi kryetari, me komunën e Kislavodës e kemi patjetër për shkak se kemi një pjesë të rrugës të cilën na takon neve, komunën e Zelenikovës edhe Kislavodës. Do të kisha dashur ta kyçi edhe qytetin e Shkupit, sidomos për projekte pak më atraktive, më për popullatën, dhe sidomos do të kisha përmend projektin për një ndërtimin e një rrugë për bicikleta prej komunës Kislavodës, e do të kisha përfunduar deri në komunën e Zelenikovës. Pastaj me këto komunat të cilët i përmendi kryetari, komunat nga Turqia, edhe ne para dy viteve ishim në disa prej atyre komunave, ato shprehen nga dëshmëri edhe për bashkëpunim, për ndihmë, për gjithçka tjetër. Dhe sigurisht do të kishim dashur të kemi bashkëpunim edhe me disa komuna nga Kosova, të cilat janë një shembull i mirë për gjithë neve. Faleminderit. Zotëri Abazi, pyetja e njëjtë edhe për ju. Kuptohet se është shumë e rëndësishme bashkëpunimi ndërkomunal, sidomos në radhë të parë, do të thotë me komunat të cilat na rrethojnë e vonë, komuna e Zelenikovës, që përmendi Fatmiri, komuna e Sopishtës. Komunën e Zelenikovës mund, do të thotë, projekte të cilat, sidomos rruga e cilat qonë deri në këtë një pjesë, i takon edhe komunës e Zelenikovës, thotë disa projekte mund të bëhen vetëm në përmjet bashkëpunimit ndërkomunal, kurse është shumë më rëndësi, pra ne se jemi në digitalizimin thotë shoqërisë dhe me formimin e aplikacioneve të ndryshme të cilat mund të disa komuna thotë të aplikojnë apo ta aplikojnë të njëjtën, ajo të paraqet një rrjet i ndonjë aplikacioni, shembull për komunën, për administratën komunale, kurse sa i takon bashkëpunimit në disa sfera, pasi që në sferën e veçoj sferën e inspektoratit, për shkak se komuna, të gjitha komunat nuk kanë mundësi apo nuk mund të gjenë edhe kuadër për ta punësuar në vendin e punës ndonjë inspektor. Këto shërbime do t'i sigurojmë pra nga komunat tjera, si që është komuna e Kislavodës, pasi që ata kanë një administrat më të madhe dhe kanë mundësi ata për të na ndihmuar neve si komunë. Po, atëherë jemi në fund të emisionit, do të kisha dashur t'ju jap edhe nga një minutë kohë për të dhënë mesazhin tuaj drejt banorëve të Studeniçanit, të cilët ju ndjekin. Zotëri Fadik. Faleminderit. Të dashur qytetarë të komunës Studeniçanit, ju më njihni mua, unë jam i lindur në Studeniçan dhe gjatë gjithë kohës kam jetuar në Studeniçan, edhe fëmijët e mi kanë lindur këtu. Në emër të fëmijëve të mi dhe gjithë fëmijëve të komunës tonë, ju betohem se do të vazhdoj të punoj me nder, me respektin më të madh ndaj punës, duke vlerësu, do më thonë, vullnetin tuaj,
Nëse e marë për krajën tuaj, do të vazhdoj me përkushtueshmërinë më të madhe që të punoj. Të punoj që ta bëj komunës Tunisianit shembull edhe më të suksesshme, edhe më të ndritur, edhe më të zhvilluar për të gjithë. Ju falënderit, respekte. Ju falënderit, zotëri Abazi, një minutë edhe për ju. Të nderuar banor të komunës së Tunisianit, ju drejtohem pra me kërkesë që në zgjedhjet e 17 tetorit, në zgjedhjet lokale, të më jepni përkrajen, ashtu si që më njihni mua, përshkak se janë zgjedhje shumë të rëndësishme për ju, për vendin, dhe ju jeni ata të cilët do të zgjedhni personin i cili do të ju udhëheq vitet e ardhshme, 4 vitet e ardhshme. Për mua do të jetë nderë dhe respekt që të jem shërbëtori i juaj, ashtu si që më njihni mua, unë më shumë do kujdesem për parat e tuaja se ku do të hargjohen, se sa që kujdesem për parat e mia. Unë pra ju thras edhe njëherë që me 17 tëtor masovikisht të dilni dhe të më jepni për krajë. Falinderit, sotri e jupi. Të dashur banor të komunës së Tunisianit, ju kërkoni ndryshim dhe ne pas 17 tetorit do mundohemi që ta sjellim ndryshimin. E dashur rini na mbështetni dhe të gjitha projektet të cilat i kemi diskutuar, i kemi biseduar deri tash, do të mundohemi të realizojmë dhe po ashtu votoni opcionin më të mirë. Ju faleminderit. Po atëherë mua s'më mbetet gjë tjetër, veçse t'ju falenderoj që ju kisha pjesë e debatit tonë. Unë ju uroj gjithve suksese në zgjedhje, shpresoj që dita e zgjedhjeve, por edhe gjithë fushata zgjedhore të kalojë në një atmosferë sa më të qetë dhe më pozitive, demokratike për banorët e Tunisianit. Faleminderit. Faleminderit. Shikues të nderuar, ishit me debatin zgjedhor kushtuar komunës së Tunisianit. Shpresoj që nëpërmjet këtyre debateve tua kemi bërë sa më të qartë se për kë duhet të votoni më 17 tetor. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkëmirëpafshim.